Ô, Bi! Cui! O Svedi! Te kje ku jam bom duket? O bira morte posta ta shate grondis, më ka hup krejt. Veç pak. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje, muhëtër. Zotri, nga jeni? Unë jam i këtuj, tu nga fshati. Më falni, zotri, apo jo pëlqen ideja për lënjën e veturave jashtë qytetit? Ideja për me parku veturën jashtë Prishtinës është ide briljante, jo briljante, po fantazi është. Për veti unë personalisht për kalzej unë puni keqor dhe se mund më kanë hup të upin krejt mu, për kalzej drejt, se unë punoj në ministrinë zyre edhe se më të mund me gjithë zyre në pisa bojt. Në tonë këtonë, si se më të mund miro vijek me kam zyre. E qëka keni të kryme ju? Unë kom të kryme lijen edhe frufe. E qështë keni hynë në puna të? Në puna? Po të kalzej drejt shtu mu, të unë të plemja, e din që është plemja? Po. Vesh kërë më shë burë rëze. Uiu. Erë ndë këshërit me challenge u minizitës. Ma kam bu kusht ta pinesë dhe ti më punë ministri. Ja vë dhash kusht, po lu një tupa, vëdhe nësë ishë lu një këshërit. Ja edhe tha kusht pinesë dhe të më punë. Edhe ja nisa me punu qëtu më thanë, me punu këshiltola, analista, diçka, po më t'kallë dhe drejtë më të rënë si apri shikon. Sone u e lu i buklen. Unë ja bëjë rrash, qatë tujnë ata e kina mirë, veç ja bëjë fantazi. Qatë tujnë, o mirë, fantazi. Edhe që shte, odinjohen, veç që të mujë për kalze ma kam prish pak se rruga sa kanë qitë me rritje, unë jëmë hi bëzhë në me që me lohë me që të rrugë, pa që me bu. Më fajnë, pëse qantën e femrave? Qantën, ja, e gruje së është kje qanta, për të kalze drejtë, më të plupin e këm këtë, e gruja ka pos me dollë me dëshu që aty me pika një kofë, tha, zemra po me e qantën e lëptupit, e në të menu në shështë që të mija që kam lëptë, e të një në mura veç qantën e sojna.